ishte një takim për mu shumë interesant. Edhe falenderoj rjetin e bizneseve shqiptare të Zvicrës për ftesën që na bën për t'i taku një grup të këtyre bizneseve. Ndjeva i impresionuar me organizimin që ka arrit bëj ky rjeti bizneseve në Zvicër. Mora informon që janë rreth 10,000 biznese të shqiptareve në Zvicër, për cilëve mbi 200 janë pjesë të këti rjeti dhe bujapin kontribut të jashtëzakonshëm në ekonominë e Zvicrës, po unë presë që ta shpet japin edhe në ekonominë e Kosovës. Unë prezentova mundësi që për investime në Kosovë, ne kemi arritë të përmisojmë qenën ekonomika atje, kemi ndërmarë një vartë masave, politika fiskale, politikave tregtare, kushteve të bërit biznes që e bëjnë me të letë bërit biznes në Kosovë, edhe bëjnë të krasushëm me rëthinat për biznes dhe me ambjent për biznes në region edhe me gjërë dhe unë iftova, aksër, duke ju prezentu këto mundësi, iftova këto biznese që të investojnë në Kosovë. Mendoj që është, tash është momenti duhur pas shpallis pavarësis, pas konsolidimet e shtetit, pas konsolidimet e institucioneve, tash është momenti kur ne duhet të japim kontributin se cili prej neve në zhvillimin ekonomik. Dhe tash është mundësia unike që gjithë këto bizneset të etabluara me vite në tregu në Zvicëran, që është një tregi me konkurencë shumë të fortë, të japim kontributin e tyre në zhvillimin ekonomik të Kosovë dhe njëtën kohë të zgjerojnë biznesin e tyre, sepse tash atë që po kërkojmë është duke e zgjeru biznesit, duke bë bizneset dhe në Kosovë të ndimojnë në zhvillimin e vendet. Dhe një projekt mjaft interesant që prezentum, që është dhe qëllimi vizitës tonë, është prezentimi i bonëve për diasporë. Në mjë që ne të nëzisim kursimet e mëdha të diasporës në Zvicër, në Gjermani, në Austri dhe në vendet tjera që të investohë në Kosovë në letrë me vlerë të qeverisë për të financu projekte zhvillimorë, pra për të kontribu duke përfitu një normë të interesi nga këtë investim të kontribuoj në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Unë nga pjesëmarrja isha impresionuar, ishte një numër bukur i madh i bizneseve serioze që morën pjesë. Nuk jam i pari ministër që vi që i prezentoj, kanë ardhur vazhdimisht ministrat tjerë të fushës së ekonomisë, po është e raparun vetë që vi, po ne kemë ardhur edhe përveç me prezentu mundësit për biznes, kemë ardhur për prezentu këtë produkt njëri të letra me vlerë që e përmena. Ne pas prezentimit patëm një bashkë bisedim, do kisha me quajtë, edhe pashë nga pyetjet që bënin që shumë prej tyre janë brenda ekonomisë, e njojnë bukur mirë ekonomi dhe i njojnë edhe hapat që kemi normalisht kërkesat e bizneseve janë të vazhdushme, asë njerë nuk janë të knaqër me politikat, me veprimet që e bimë, por ne jemi të vendosur që qojmë për para agendën e zhvillimor. Kjo qeveri ka dhënë shenjat e para, unë të regova statistika që rritja ekonomike është trefishu, në vitin 2015 investimet i jashme janë dyfishu, në vitin 2015 kemë kriju një stabilitet fiskal në vend që nuk ka qenë ma për para, edhe unë besoj që është kriju besushmëria edhe partnerve ta ndërkombëtar, edhe biznese, edhe investitorve që të besojnë ekonomine e Kosovë dhe në të ardhën që ka ekonomia Kosovës. Falënderoj shumë, ishte knejtësi.